karfica. Që, shko të në kohën ti që thuja, për shembull, në sas po të them. Vi ca karfica në Çdo sen të keq po ma thu ti. Çdo sen të keq po ma thu. Kush? Çdo sen të keq po ma thu. Çdo sen të keq që të ma thu, jo të ma thonë. Si ne ke thënë të neve, a ke bërë gjitha vajzave jo, vajza të keqe. Jo, unë sa të keqe Gjitha neve vajza të keqe, dhe në nxjerrë ti fytyra. Ku gjë të keqe s'e kom thonë, asjo. Amberit i kom thonë diçka. Kemi 20, unë jam 25, ajo është 21, ajo është 25. Kërkujt s'e kom thonë asnjë. Kemi eksperiencë jete, okej, ja kësaja. Asnjë fjalë keqe. Asnjë fjalë keqe. Shumë afër. Çdo vish ti të na nxjerrësh. Ama Amberit i kom thonë një fjalë keqe. Amberit ta kom thonë, masi ma ka thonë Amberi mu. Ti shko atë tënde edhe më ato të thon fal. Amo kallzoma veç një fjalë keqe kom thonë ti të tham në dikujt. Nuk ka falje, Orjo, nuk ka falje. Po në rregull, mos ma fal. Nuk ka falje, o viktima. Unë isha pa moral dhe pa dinjitet. Po, që futesh, po, që futesh një krevet për lojë, nuk kam çfarë më. Jo, ky është Po ti s'dush me thonë. Kjo është super ofendim. Edhe di duke E me i thonë, me i thonë, Nuk kam një moral. Ej, me arrit me i thonë Rizartës që Ka ndodhur ajo loja jonë di shumë Ti e po moral sa më që bën ndaj fare gjesti pa lidhje. Pra është një vajzë. Ka ndodhur. Mirë, Jo, okej, atë ti e je parë orë, unë e pata në kontekstin që ti je orë në krevet me mu për lojë. Për derisa ti vjen je gas me për lojë. Me orë me flet me dikën, ti nuk mush me thon, ti nuk mush me thon vllavi i madh mu më ka detyru se ka kështu. Jo, jo, nëse ti s'do me flet me dikën, s'detyron kërkush. Jo, Natën e jo.